64 mjek në profesion dhe 271 infermier kanë filuar të marin trajnimin për të qenë gati dhe në shërbim të nevojave që mund të shfaqen, nëse agravojt akoma edhe mëtej situata e të infektuarve nga COVID-19 në vëndin ton. Pjese këti procesit të trajnimit do të bëhen edhe 67 persona që kanë aplikuar në portalin infermier për Shqiprin, apo janë në vitin e fundit të studimeve pran fakultetit të infermieris në Korç. Kërkesa e këto që janë bërë në mënyrë vullnetare për të bashkuar me stafin mjekësor nëse do tjetë e nevojshme. Ditën e sot me ka njësur edhe trajnimi stafit mjekësor në ambjentet e fakultetit të infermjeris. Trajnimet janë darë në dy grupe nga njëra anë mjekët dhe nga anë tjetër infermjeret, të cilët po marrin informacionin bazë në përputhje me të dhënat zyrtare që vinë nga organizata botërore shëndesis. Trajnimet, si kundër u bëme dje edhe nga Universiteti Fanoli, do të viojnë gjdo ditë prej orës 9 të mingjesit dheri në orën 12, ku fillimish do të trajnojnë mjekët dhe infermjeret që janë në dëtyr, dhe më pas do të viojnë me trajnimin e vullnetarve studi student apo të diplomuar në Fakultetin e Infermeris që kanë aplikuar në portalin Infermer për Shqiprin.